Jezuri pritër me motociklet, pak para mesnatës. E ndaloj veturën që ishte në levizje dhe më nga se në saj filloj një fjalosje. Por, kjo mos marveqe, mes dy vozitëve nuk përfundoi me kaq. Atu shkrepën dhe pluma, por që nuk pati të lënduar. Me një her rastin e policie paraqiti shoferi veturës, që i njoftoj zyrtarët për ngjarjen që i ndodhi një natë më parë në Prishtinë. E kur policia dolën në vendin e ngjarjes, aty gjetën edhe dy gëzhoja. Ankuesi mashkull kosovar ka njoftuar se gjersa ka qenë duke lëvizur në rrugë me vetur, është ndaluar nga një person i panjohur me motociklet, i cili pas një fjalosje kishte shtënë me armë zjarri. Përpos dëmeve materiale të lënduar nuk ka, në vend ngjarje janë gjetur dhe konfiskuar dy gozhoja, rasti duke u hetuar. Policia e Kosovës nuk ka dhënë detaje të tjera dhe as personin e dyshuar, e as motivin e këtij rasti. Por forcat e rendit rastin e kanë cilësuar si vrasje në tentativ. E për këto vepra, si pas avokatve, parashien dënime të larta, pasi llogaritet sikur ta kenë kryer aktin. Tentativa për të kryer vepra penale është ndeshkueshme. Si pas nenit 28 të kodit penal, kushdo që tenton të kryer vepër penale ndeshkohet sikur se ta kishte kryer atë. Ndryshe, si pas kodit penal të Republikës së Kosovës, veprat penale të vrasjes në tentativ dënohen nga 5 deri 25 vite burgim.